Athina zyrtare nuk e ka pritur as pak mirë vendimin e gjykatës së posaçme të apelit për të lënë në fuqi dënimin me 2 vite burg të krye bashkiaku të zgjedhur të Imarës, Fredi Beleri. Në një adresim këtë të mërkur nga foltorja e parlamentit të Greqisë, kryeministri Kyriakos Mitsotakis ka kërcënuar Shqipërinë dhe vet homologun e tij Edi Rama se rruga për në bashkimin europian tashmë do të jetë shumë e vështirë. Kati të pjoj ishqi kegjetin Albania. Vendimi i djeshëm për Fredi Belerin e nxjerr Shqipërinë ball për ball me Parlamentin Europian në tërësi. Fredi Beleri duhet të marrë detyrën e tij si eurodeputet. Tirana e di se çdo gjë tjetër do ta vështirësojë rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Europian. Ëndrat europiane të zotit Rama kalojnë nga një fjalë urt greke: si të shtrosh, ashtu do flesh. Vuleftish, që na min embodhisti, opo sinevi otan eklektike dhimakus. Pas paralajmërimit të vet Fredi Belerit, edhe zvendës ministri i drejtësisë në Greqi, Ioannis Bugas, thotë se Shqipëria do të ketë probleme me këtë çështje në të ardhmen. Në një intervistë për mediat vendase, ai thotë se qeveria shqiptare do të marrë përsipër kostot për shkeljen e parimeve të së drejtës europiane. Apofasi që dhe nikamë sa ato të kleks. Për shkak se Shqipëria ka nënshkruar Konventën Evropiane për të drejtat e njerëzit, kjo çështje, siç njoftoi vet Beleri, do të vendoset nga Gjykata Evropiane e Drejtave të Njerëzit. Nuk është diçka e thjeshtë. Shqipëria do të përballet me përgjegjësitë e saj dhe sigurisht me kostot e devijimit nga kursi europian. Në të njëjtën ditë, kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, mblodhi kabinetin dhe deputetët e tij për integrimin europian. Ai u ndal vetëm te rrugtimi teknik, duke theksuar se Bashkimi Europian në Shqipëri nuk negocion vetëm me qeverinë. Çfarë duhet bërë akoma në mënyrë që vendi të plotësoj të gjitha kushtet për të qënë nga pikpamja teknike një vënd antari Bashkimit Europian. Pastaj, vendimarja politike për antarësimin është një çështje tjetër me cilën meremi dhe do vazhdojmë të meremi në nivelin politik të gjithë në ndërveprimin me partnerët, në mënyrën se si do të shfrytëzojmë të gjitha mjetet që na jep diplomacia. Vendimi ka bërë jeton edhe në mediat greke, të cilat e kanë konsideruar këtë si një zgjatje të epokës së akullt të marrëdhënieve diplomatike mes Greqisë dhe Shqipërisë. Dënimi me 2 vite burg është parë si skenari më i keq nga Athina, duke i hapur rrugë edhe zgjedhjeve të parakoshme në Imar, që pritet të mbahen mes korrikut dhe tetorit. Tashmë Beleri jo vetëm nuk mund të marrë detyrën e krye bashkiakut, por as nuk mund të rikandidojë për poste politike në Shqipëri, siç është ajo e krye bashkiakut në Imar. Ai do të qëndrojë në qeli deri më 15 tetor. Megjithatë, një ditë pas vendimit, qeveria shqiptare nuk ka vendosur ende për Imarën, pasi është në kompetencë të Këshillit të Ministrave të shkarkojë një krye bashkiak të dënuar me vendim të formës së prerë dhe më pas t'i hapet rrugë zgjedhjeve të parakoshme.